Gjukata e lartë shpalë të pafajshëm deputetin e partiz demokratike Astrid Veliaj, i cili ishte i akuzuar për shkaterin prone. Në seancën e më pashme prokuroria e përgjithshme, kishte kërkuar para togave të zeza dënimin me gjob me 1 milion lek për deputetin e partiz demokratike Astrid Veliaj, i, nërsa avokati deputetit kërkoj pa me argumentimin se nuk mund të provoj dhe pra penalin dhe klientit të ti. Në majtë të aktiviti prokuroria e përgjithshme dorzoj për në gjukatës e lartë, dosjen dhe deputetit Astrid Veliaj, për akuzën e shkatrimit të pronës dhe ndërtimit të palishëm në pronë publike. Por në muajnë shtator, gjukata lartë pushoj akuzën për ndërtim të palishëm në pronë publike nda e veliajt, pasia i përfitoj nga amnistia e qeveris Rama, e cila ka hyrë në fuqin në muajnë gusht të aktiviti. Edhe për akuzën e shkatrimit të pronës, gjukata e lartë e shpallit të pafajshëm, deputetin e partiz demokratike, duke rëzuar kështu pretencën e prokurorisë përgjithshme. Dispozitës së këti vendimi i pritet i shtone dhe argumentet ligjore mbi bazën e të cilës, gjukata e lartë ka kamar këtë vendim.